Ata ndrojt lavjen, ky herë tronë, herë të letë, apër të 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 Hajde, të thonë pajle, babë që shjeti? Mirë si me shnet, mirë? Mirë. E nanën pëse morët pak? Ku me morë nanën pazar që janë të kjerëve? Që janë pazar këta? Po, po i kemë ta. Ja dhe Marokën, babës. Ko, ko kjo garanë të qenë të ty? Të qenë. Zë ju shkuva të qenë, apa, hajde, babës. Një ka orë dusë. Një pëse, kërë më syko të folim mu. Të gaj më redajnë leja të janë. Qa për thët, motra që për vënohën shane kënëja. Kur për kryrë shkollën dhe mek, i jodë në shpi për kumë. A lem të fulle dash. Fëll. Shkojnë me shukë me zujtë, alti. Vajem. Kam apru sash boba në 15. Sa vjetë i kibre të për cimulli keq? Qef e vëllohën shenë bëk nosëna. Vëllaj e ka lazru dhe qaj përra. Qash lënë ma gjashtet 10 e zujtë. Qa një vade qka? Qa më shkuve më vajbere? Katastrofa la u lidh me një shështë një të keqe. Kështë suspendu për shkollës, a? Edhe po vënohet gjithë të bërë dhe mungesa pa lidhë. Ma ka në morë i natë dhe arsë në tati. Po, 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 i natë, një avë la e qëta është të të mësu heq. Ku për shkojnë natën në bunë? Po, është për shkojnë natën për mas mësimit. Nesë sa e mbonë shullë dhe dashë më në gjesë. Për shkojnë me dosta me gjumë pa legatë. Ata dosta katastrofë, balaj, pa të dosta katastrofë. Ata gjumë në pushë, për në alti, së alti ma dëmë farë. Be që dhe më të them dhe shka. 600 shuplok të dho me bo emet në zonë, tupi drugë, tupi raki, që në mësy. Nga e dajen, sa të folë. Që kështë të thonë? Tupi drugë, tupi raki, tupi cigare? Po, dhe edhe se cigare... Dhe liga ma shumë dhe drugë. Dhe shka shtu pa lidhe që i për mëshin hunë të nekënej. Po, po, bashkë, se me që asti për më drogët është të najtë. Që është të sharë në sanët? O kry një pëgjë, o bo. A ke pa i ku zë qëra shive, ka një një katastrofë. Televizori i ri, ma bilet e reja, qa këtë reja? Vala e sen, ba vjen, që është të unë falim ndirë shumë, ba. Dirë të me dvetaj, a po lejmruat, a po fletë dhongrë në herë. Po, ba, po lejmruat, mirë, mirë, është të punu, qëta është mirë, që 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 Motëra e ko për në me që këtë dolla për bënaj... Jo... Po, për në me? Për në me? A të në t'i bi? Ej, ej, është në mërë urtë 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 Edhe me ata shokët e tu me se bënë këtë mabet. Asë ti me shokët që tu, asë ti me shokët, tak, shht, a di shkonë shëtë mi pos 50.000. Pëse se qurë në bongë, Ljullë. Po që shtonë tha Gimi, sa më si qësë, asë jave në ashtë me kësmet i marrë mjeshtet për me sy murin me dalë ka ajë këshia, di? Po, po, po. Dhe nga mjarë Lebanesën, me regullu, e për që ata sa më... Neve nga kalëzove kërkëna tjetër e që legurë. Jo, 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 jo. Valo, e gjithë kom kujtu që qaj dhonër është smërtan, na i do me dollë maj zotë. Maj zotë do me na dollë. Gjithë për ta pisa? Pa, së pijes e tonë të në spiton e je. A, fmi, pa... Po, njerës si nga me dresë, po më foli nga vlek gothin. Ka ka bëq? Qfar gothin për e bërë? Po, shë zotin, po, golf teaching nga me bërë njerë. Po, ti s'ke li a do gothin me bërë, Pas zonë një euro, po, pa balë e kofë. Shqyër, shqyër, a përshë 50.000 e golf teqin. E blenë golfit, e përë më bëndisët. O si, asë nuk gëzën me vëzit, bile e përri urë. Dhe kujna ja ka blej ato? Mu! Me shpak. Asë lej e s'ki. Unë jëmë të full. Ku kom të ranoj, që s'len asë me fotë. Asë pori me ndrejsh banesën, më shliru, golfi. Po. Ku ka bo punë e mirë. Ja, mirë, shqyër, mirë. Po E, po që anë po vlavja me dhone që sa vjetë, ma shumë pa burë se me burë. Shqyre, ma të fundu në se në me për që i kemë. Motër, nëse së shumë edhe 5 minuta, se dhe dilë s'kema këtë pas. Jo, jo, rrëni për pojtë të bukë. Rrëni të apërësit në pizza. Ose pizza. Jo, ma shfar pizza, i kemë dhe 100.000 punë. Po rrëni punë i thonë të krejtë. Jo, që i kemë dhe në shtu në tyje. Oktapët, oktapët, ty në duhet Bob, që të rëherë dhe nanën e mërë? O, kësë me të paton zvi.
pas më shumë? Këta dy një, për një. Mhm. Ajo kështë. Jërëmi, sa vjetë i ki? 17. A mund është më përshku pak ka shumë më rastin, që është ka ndodhë? Mas darë kjo konë baba dhe bla, ka najti konë rrëth orës dhe i të qyqë qështo. Edhe nështë ta ka ora një, qështo diçka u konë ora një, i kom një do hapa në balkon. Edhe kanë tentu me hapë dherën e balkonit. Po. Në që ato momente, është më ka marrë menje që e në hajnat, kom shku e kom marrë armën. Lejen e ki? Po, me lejen. Ma bjen lejen? Po, në të drejtën problem në kemi me kërkan. S'keni pas problem? Jo, jo. S'keni farë dëshime, dëshka? Kemi pas problem me kërkan. Kushtet që shkene? Kushtet? Mirë, mirë. Kushtet mirë? Burin e kam jashtë. Jashtë? A nuk është, ha? Jo, nuk është. Kullë kënë hedhën punit? U kënë para jak 5 muje që shto. A vë dësha ne i kanë? Me thonë drejtën nuk s'po t'i shojnë kërkan. Kur kanë, ha? Mirë, kështë që zoj, në ndimon për identifikim, edhe e keni atë mundësi me këshyrë. Por në ne, unë e dhe t'ja të rëgaj kufomët. A banë veshë me shpakë, vedim e. Unë e këta i një. I kom përgos zdi sa herë. Po, a? I kom përgos. I kom po. Po, e kine mundësi edhe ju me po. Që? Këta janë. Qëta hojna që i përgjë? Mas, ma ti ma, ma papë! Qysh? Mu se prek, mu se prek. A, me prek, jo! Mu se prek, zhe, qa umë. Qa umë. Mljoni, mljoni. Mljoni, ta. Shakega? Zoe, Zoe. Zoe, shpak.